kam biseduar dhe me aktorë të tjerë politikë, sidomos për partitë e vogla, duket se e gjejnë veten në propozimet e zotit Basha, megjithatë koalicioni tërheq andej, ndoshta për shumicë numrash, është zgjedhja. A do të ishte ndoshta një më e udhës që të uleshin përfaqësuesit e rithemelimit me përfaqësuesit tuaj? Janë jurist, keni punuar deri para një viti, keni qenë bashkë të gjithë deri para 2 vjetësh, deri para 3 vjetësh. Ka jurist shumë të mirë Partia Demokratike në fakt. Për hirë të së vërtetës, pavarësisht edhe Partinë Socialiste ka të tillë, por në partinë tuaj sidomos. Që të gjendej një drafti për bashkët, ku të përfshiheshin edhe listat e hapura, ndoshta një sistem hibrid që mund të kënaqte më shumë dhe partitë e vogla, pra a ka vend për një tryezë të tillë, për një bisedë të tillë, duke lënë më njëan ku është Berisha, ku është Basha, pra duke hequr betonizimin, apo nuk mundet, nuk prevalon dot një mendim i tillë? Mirela, një pyetje retorike. Ju mendoni që nuk është tentuar diçka e tillë? Nuk është tentuar që ne të ofrojmë alternativën tonë dhe t'i ftojmë në atë tryezë të reformës zgjedhore? Por përgjatë gjithë asaj kohe u bë luftë kush do jetë kryetari i komisionit. Domethënë nuk ishte lufta se si ne do të hartojmë më së miri një kod të ri zgjedhor, por e gjithë lufta ishte kush do të jetë kryetari i komisionit të reformës zgjedhore. Dhe ky ishte absurdi. Ne kemi tentuar këtë, pa diskutim që Partia Demokratike ka jurist shumë të mirë, pa diskutim që ka patur jurist shumë të mirë, edhe kur kemi qenë të gjithë bashkë, dhe pa diskutim tani ka jurist të mirë. Dhe janë pikërisht ata jurist që kanë punuar dhe po punojnë për hartimin e kësaj e propozimeve tona. Por, nuk është pranuar, Mirela, në asnjë moment. Nuk është pranuar, sepse të hedhësh në erë, në thonjë za tani, një komision të reformës zgjedhore për të krijuar një grupim ku diskutohen nuk di se çfarë, i cili besojmë që ka qenë gjithë në bazat të një pazari, sepse marrveshjet janë transparente. Marrveshje pa transparencë nuk mund të quhet marrveshje, por është pazar. Ta çosh në një grup njerëzish të cilët diskutojnë, besoj që nuk ka asnjë lloj vlere. Pastaj ju thatë shumë mirë që koalicionet. Unë jam dakord që çështja e numrave është shumë e rëndësishme për të fituar. Por dua të citoj edhe gjë tjetër, që përveç numrave, ne duhet të kujdesemi shumë edhe për pastërtinë e figurave. Shqiptarët nuk duan më njerëz të cilët mblidhen apo struken skutave të lokaleve apo restoranteve duke kalkuluar me personazhe me precedent pa precedent për të mbështetur për zgjedhjet e ardhshme. Shqiptarët nuk ka nevojë më për njerëz të cilët bëjnë kalkulime në kurrisë të tyre për të patur një karrige në parlament, për të marrë një rrog deputeti, për të marrë ca përfitime deputeti. Shqiptarët ka nevojë për persona, për personazhe, për profesionist, për figura të pastra me integritet, të cilët do ulen aty dhe do t'i mirë përfaqësojnë. E qartë. Megjithatë, a është e mundur që ju, sepse ju intereson juve më shumë se Partia Socialiste, të ndryshoj ky sistem zgjedhor? Pa diskutim shumë. Në bazë të këtij sistemi zgjedhor, ka vota që digjen dhe sprodhojnë deputet, ndërkohë që mund të futen me një formulë të rre dhe mund të prodhojnë 4, 3, 2, 5, 5 vënde në parlament. Pa diskutim. A ka mundësi që të prevaloj, ka vënd, ka një hapësirë që të prevaloj një frymë të tillë, duke e lënë më njëan politikën dhe mbas zgjedhjeve, nëse fitoni aq më mirë të bëhet një marrëveshje tjetër se si mund të ndani fitoren, por dhe nëse humbisni, të paktën t'i ktheni politikës me njëri tjetrin dhe le luftoni, por për momentin të maksimalizoni votën nëse është matematikë në fund. Shiko, matematikë është në fund, por edhe matematika kërkon që në fund fare të bësh një kalkulim të drejtë, jo kalkulim të shtrëmbur. Dhe pa diskutim, them të drejtë sepse ne e kemi bërë propozimin tonë. Dhe nuk ka asnjë arsye përse ai grupim të pranoj dhe të pranonte propozimet tona. Cila është arsye? Ja një pyetje tjetër retorike. Cila është arsye që ai grupim nuk pranon propozimet tona? Pse nuk duhet pranonte dhe të ishim të gjithë në një mendje që propozimi ynë Shqipëria një zonë zgjedhore maksimizonte votën e opozitës, domethënë aty ku na bënte pse jo fitues? Pse mos pranoi listat e hapura? Pse mos pranoj votimin dhe numrimin elektronik që të ulte përqindjen e manipulimit votës dhe tjetërsimit votës? Të gjitha këto janë propozimet të cilat e kam patur ftesën në tryezë për të bashkëpunuar dhe bashkëbiseduar. Nuk është pranuar në asnjë moment. Dhe gjithë lufta me flakadan, me gjitha është bërë
për të arritur në këtë pazar, për të hedhur poshtë komisionin, për të amnistuar drejtorët e mazhorancës, drejtorët e korruptuar të mazhorancës, dhe në fund fare për të bërë këto makinacionet e fundit që nuk i shërbejnë shqiptarëve, vetëm atyre po.